Jon, e po presim nga vetvendosja që të deklarohet për ofertën tonë. Oferta jonë është me krye parlamentarin edhe 5 ministri, edhe me zotimin për president. Gjasat janë që të ketë takim, gjasat janë, sigurisht. Unë mendoj se ky proces duhet të mbyllet, sepse qëfar do epilogu që të ketë ky proces, duhet të ketë një kohë që të kryen disa punde dhe tyra që na presin. Qofta i pozitiv, qofta epilogu tjetër, edhe në rastin tjetër duhet të ketë kohë vendosja që të shqyrtoj pozicionet e saj edhe të bëj përpjekje tjera. A duhet të ndodhë sot? Po sot, si pas mendimit tim, sot duhet të bëhë. Krye parlamentarin edhe 5 ministri, edhe me zotimin për president. Po, ky qëndrim është i organeve të LDK-s, është i këshillit përgjithshëm, është i kryesisë LDK-s, edhe nuk e besoj që dikush e kundërshton.